Partia Demokratike lajmëroi se në datën 10 shkurt do të organizojë protestë kombëtare kundër kryeministrit Edi Rama. Kryetari i PD-s Sali Berisha në konferencën me gazetarë deklaroi se pas ditën e 10 shkurtit, opozita do të mblidhet para kryeministrisë për të kërkuar largimin e Edi Ramës dhe krijimin e një qeverie teknike që do të çojë vendin në zgjedhjet parakohshme. Ftoj të gjithë të rinjt shqiptar, burrat, gratë, të moshurit, të bashkohemi me datën 10 shkurt në ora 5 në Tiranë për t'i dhënë leksion e merituar kësaj organizate kriminale me në krye Edi Ramën. Berisha përsëriti se opozita do të përqendrohet tek protestat e se nuk do të bashkëpunojë për asnjë çështje me Partinë Socialiste. Kryetari i PD-s sqaroi se opozita nuk do të shkojë as te Komisioni i Reformës Territoriale e as tek reforma zgjedhore. Bllokimi që i bëjnë drejtësisë dhe mbrojtja që i bëjnë vjedhjeve miliardësha të Edi Ramës dhe Luvie Ballukut bëjnë të pamundur çdo formë bashkëpunimi me mandatet e krimit të kësaj mazhorance. Kryetari i PD-s komentoi edhe deklaratat e raportuesit përhershëm të Shqipërisë në Parlamentin Evropian për çështjen Balluku. Shqiptarët pristin prej tij dhe presin jo vetëm prej tij, por presin nga Brukseli, kërkesën për të mbrojtur standardin europian, heqja dorë nga imuniteti dhe dorëheqja nga detyra. Kur drejtësia kërkon ndjekje penale dhe heqje imuniteti, është në radhë të parë jo vetëm një standard kushtetues, si në Austri, edhe në Shqipëri, edhe në Itali dhe kudo, por është parazgjithash një standard etik moral shumë i rëndësishëm. Partia Demokratike ka zhvilluar deri më tani 2 protesta kombëtare, një në dhjetor dhe një në muajin janar. Por kryetari i PD-s Berisha ka paralajmëruar se protestat do të vazhdojnë deri në largimin e kryeministit Edi Rama dhe numri 2 të qeverisë Belinda Balluku.